Nuk e tregonte. Kishim plot debate mes nesh. He and I used to have very funny debates about stuff. It wasn't crazy left. Nuk qej çmendur majtas, was por ishte majtas I përgjegjshëm. Precincts, and I'm a little bit more Unë jam më shumë tradicional. Ai respekton të pikpamjet e mia dhe unë pikpamjet e tij. My view, and Ka I qenë nga respected his gazetarët view, më and të he was mirë ndonjëherë. one of the best anchormen that has ever lived. There's no doubt about it. Ka shumë wokizëm në për kolegjet amerikanë dhe di sepse kam qenë vetë në kolegj dhe sot kur pyet një nxënës gjimnazi se çfarë di për George Washingtonin dhe për ne që vim nga vendet ish komuniste vjen çudi se do të thosh që ka qenë pronar sklebrish. Yeah, I don't know if that's Nuk është thuajse kështu siç portretizohet. Washingtoni ka qenë hero, Lincolni ka qenë hero. George Washington is a hero. Abraham Lincoln is a hero. Jefferson skicoi liritë tona dhe ai ishte pronar sklebrish. Madje një skllave e tij lindi fëmijët e tij. One of his slaves bore his children. So duhet të shikoni në mënyrë realiste këta burrat të mëdhej. Pastaj njerëzit vendosin vetë mes të mirave dhe të këqijave. But if anybody defines George Washington solely as a Ai që e slave quan owner, vetëm that si person's pronar insane. sklebrish, So you Washingtonin, say, oh, okay. And then me you atë just head mos u for merr the fare. door as fast as you can get there, Robert. Biden po shpenzon 400 miliard për revolucionin e gjelbër dhe kërkon 1 miliard nga Wall Street për fushat. Me vërtet mendon se ka shans të fitojë ndaj kujdo republikani? I know he has a Kanë chance për të against ndryshuar Trump shumë gjëra. because so many people Për hate 6 Trump muaj ndryshojnë tepër gjëra. in America. There's a lot of things going to happen, Robert, in the next 6 months here in this country, in the United Dhe States. nuk do të jenë And then muaj none of të them are mirë, gonna be good më for të mirë Joe për Biden. Bidenin. So his 60% position now amerikanëve is mendon se ai bërë një punë about tmerrsisht keqe. 60% of the public feel he's doing a terrible job. That's going to go to about 65, maybe Dhe kjo do 70%. shkojë 65-70%. Ai ka probleme në politikën e jashtme, është shumë I dobët, po bëhet edhe më I dobët. Dhe mendoj se gjërat nuk do të bëhen më mirë këtë vit. Getting weaker. So I'm holding off on all my analysis. I'm just telling my audience that things are not going to get better this year here. And that, of course, will have a big effect on the election in 2024. Nothing is Asgjë nuk going po shkon well mirë for për Biden. Bidenin. Ai ka So ftuar Biden McCarthy dhe has republikanët invited, në 9 maj, all kur right, Trump do të jetë tek CNN, McCarthy and other për tavanin e Republicans to borxhit the e White UAS. House on May 9th, day before the Trump thing, to discuss the debt ceiling. Okay, good. Good. What has to happen is Duhet të arrisin tavanin që të mos krijojnë panik financiar. But there has to be spending cuts in the future. Vjet dam intervistën tuaj me Trump. Pash këto muaj 3 intervistat tek Fox News me Tucker Carlson, Hannity, Levin, te Fox News, por u duk si dobët, intervista dobëta. Trump looks weak. Trump I dobët, intervistat. Maybe the interviews Mungon were ai not the polici real madh. one, Ju. They missed the big cup. E nuk I kritikoj kolegët e mi. Trump është Trump. I don't critique my peers. Trump is Trump. I had dinner with him 3 weeks ago in Florida. Pata një darkë më të në Florida. Ai nuk do ndryshoj kur. Është fiksuar me atë që janë vjedhur zgjedhjet. Por në 4 vitet që drejtoi, amerikanët prosperuan. Tani jo. Americans prospered under his leadership. Shumë nuk e besojnë, nuk pëlqejnë stilin e tij, sidomos gratë. But a lot of people don't trust him. They don't like his style or anything about him, particularly women. And that's going to be a problem for the former president. Nuk bëj dot parashikime. I can't make any predictions about what will happen. 50 me 50. Number one, illegal aliens. Do ketë probleme, emigrantët nuk besoj ato, nuk mund votojnë, sepse kur nuk je në shtetas dhe voton në shkrim, nuk do të ndodh. And that, if it's violated, is a crime. And that's not changing. Okay? So that's number one. Number two, you're right about the billionaires, Soros, E drejt ajo që thuan për miliarderët Soros, Zuckerberg, kanë korruptuar sistemin politik. Por republikanët me politikat mira mund t'i kalojnë këto pengesa.
And now we have a diminished Democrat A president. mund të thoni presidentit Trump se shqiptar amerikanët mund të ndihmojnë dhe mund të jenë përcaktues që të jetë president, sepse në Michigan ai humbi vetëm me 11.000 vota. Janë mbi 200.000 shqiptar amerikanë në Michigan. Do të ishin të lumtur ta ndihmonin, sepse People fundi who e meriton të recently have fitojë. come to this country from Europe Njerëzit and që kanë South and ardhur nga Central Europa dhe America, Amerika Asia, Qendrore, rishtas, have a kanë më much- shumë respekt për mundësitë që ofron much Amerika, more respect sepse krahasojnë for the opportunity that the United vendin ku States kanë jetuar, provides because they can Honduras, compare. Europë, This is Azi where I lived, dhe Amerikën. Honduras. This is where I lived in Europe and Asia. And now I live in America, and here's what I can Njerëzit do pra të compared to ardhur what rishtas, I sidomos could do njerëzit over there. arsimuar, So you janë më see the tradicional. recent people who have come in, particularly the educated people, Dhe they nuk have a votojnë tendency to be traditional and to vote traditional, not woke. Unë e di se që është socializmi. Dhe kur dëgjoj wokeism, teoria kritike, më duket sikur jam në shkollë, gjimnaz, shkollën e mesme. Ne atje e quajnë marksizëm, këtu e quajnë wokeism. E njëjta gjë. Well, Albanians know a lot Po about shqiptarët Marxism. dinë shumë për marksizmin. So Është një trend i you're çmendur. absolutely right. This is a crazy trend, and we hope it is vanquished as soon as possible. You know, Robert, it's very nice of you to put me on. I want Shpresoj to say që të hello to zhduket sa all më of your shpejt. viewers all over. Falenderoj që më I'd ftove në talking emision. to, Përshëndes people të from gjithë other shikuesit e ty. countries and bring a Dhe do ta perspective bëjmë that I prapë një think is intervistë, honest besoj to nga them. fund viti. So, you know, we'll do it again when it gets closer to the end of the year, I hope. And thanks for having me in. Ishte një nder i madh që të kisha pra ikonën e konservatorizmit amerikan, You too. Bill O'Reillyn e madh në How Fokus për bad things are going to get in America. They're going to get bad, but I don't know how bad. And I don't know the relationship between DeSantis and Trump. If they go at each other in mutual destruction, Let's go to the point. How did you find the Rusët po paguanin për bashkën. Ka qenë shkrimi juaj në mos gaboj në vitin 2018. in 2018? Yeah. Nicholas Musin ishte lobist këtu në Washington, plotësoi një dokument si agent i Nicholas të Muzzin, huaj. who's a lobbyist here in Washington, filed a Foreign Agents Registration Act document that Dhe shkruante se paguaj nga Binata Trade dhe thoshte se ishte një kompani skoceze. Scottish company. He was already working, he had already Ai po punonte veç kësaj për Partinë Demokratike Shqiptare. Te formulari i Binatës shkruaj se i pagoi për punën lidhur me PD-n afro $100,000. The work that he was doing was on behalf of the Democratic Party of Albania. And he was paid, I Ne think, pante $100,000 Binata Trade for dhe gjetëm lidhjet ruse. by that entity. So we looked into that entity, Binyata Trade, and sort of found out that it had all these Russian connections. Dikush që e paguante për këtë, kishte paguar nga parat nga Rusia. Connected to Russia. Non-partisan, however. I understand. Right? E kuptoj, lexoj shpesh dhe marr informacion nga ju. Së fundmi keni shkruar se ka një lidhje mes McGonigal dhe hetimeve të Nick Musin. Mund të na flisni diçka më shumë rreth kësaj, si lidhen? FBI case and Nick Musin. Little bit. Yeah, so McGonigal Ishte was paditur në New York indicted dhe in the Washington, United States, DC. in New York and in Washington. So in New York he was charged with Dy çështje më vete. Në New violating York, laws by helping sepse ka dhënuar ligjet duke ndihmuar oligarkun rus, pa sukses, të mënjanonte sankcione. Te padia tjetër, pa treguar në formular, ka udhëtuar në Shqipëri dhe është takuar me kryeministrin Rama, while still working for the FBI, had, without disclosing it to his seniors there, had traveled to Albania. He met with Prime Minister Rama there, and that he dhe had kishte një lidhje me një ish oficer shqiptar spionimi. former Albanian Ai jeton në New Jersey. agent who is now apparently retired from that work, at least, and lives in New Jersey. And Emri i that tij është raportuar guy si who's- Naza Neza. I think we- Ai ka paguar McDonagall Naza, $225,000 cash.
paid McGonigal large amounts of money, $225,000 in cash payments. He claims that it was, both of them claim Thonë se ka qenë për përdorim personal. Por mbasi merr këto pagesa, McGonigal përdor pushtetin e tij në FBI të nisë një hetim ndaj një lobisti pa emër që po bënte lobing kundër partisë Ramës. Nuk jemi 100% sigurt, por ai është muzim që po punonte për PD-n. Është një ndikim se po hetonin mbase edhe të lidhjet ruse që po hetonin edhe në ne. Ne nuk e dinim atë kohë. FBI po hetonte paralel me raportimin tonë. Thotë kjo se çdo gjë është bërë brenda ligjit, se FBI nuk doli me akuza paditëse ndaj tij. Jo, është e papërshtatshme. Sipas padis, McGonigal përdori nezën si dëshmitar kryesor. Kjo është tërësisht e paligjshme. Ti nuk mund pranosh pagesën nga dikush që mund të përfitojë nga hetimi që ti po nis. Ti nuk mund të mos tregosh lidhjet me personat që përfitojnë. Kjo është tërësisht e korruptuar. Sipas akuzave, është një goditje e madhe, një sy në nxirr për FBI. Padia merret shumë me oligarkun rus, por puna lidhur me Shqipërinë, kur ai ishte në FBI, kjo është më e keqja. Ky është një skandal i madh, turpërues për FBI-n dhe agjencitë amerikane jetuese në përgjithësi. Kur ne flasim këtu për korrupsionin, për në vendet e tjera, ne dukemi të turpëruar nga ky korrupsion i një zyrtari të lartë FBI. A mund të shpjegosh se si funksionon juria e madhe? Është një akt pa di me 7 ose 8 faqe dhe kryeministri shqiptar përmendet 6 ose 7 herë. A mendon se janë ndaluar hetimet ndaj tij apo vazhdojnë? Hetimet vazhdojnë. Ai është akuzuar tani. Do të kemi një çështje në gjyq. Ose do të ketë marrëveshje, ose do të kemi një gjyq. Kjo na ndihmon ne gazetarëve se do dalin shumë informacione. Mbrojtja e tij do nxjerrë informacione në favorin e tij. Shpresojmë se do mësojmë shumë. Thuhet personi A, personi B dhe kryeministri shqiptar. A kanë qenë në hetim të tre? A-ja dhe B-ja nuk janë nevojshmërisht objekt i hetimeve, por mu të ngrihen më vonë akt padi dhe akuza ndaj tyre. Janë dëshmitar dhe pjesë e hetimeve. Hetimi përfshin Ramën, se akt padia përmend takimet që McGonigal ka pasur me atë dhe ndërhyrjet që ai ka bërë në favor të Ramës. Nuk e dim se sa e thellë ka qenë vëzhgimi i FBI-t ndaj Ramës. Diçka përtrej lidhjeve që Rama bënte me McGonigal. Nga imuniteti diplomatik duhet kenë qenë më të kujdesshëm që ta zgjeronin mandatin e tyre ndaj tij. A mund ta thrasin si dëshmitar në gjyq? Mund ta thrasin, por ai mund të ketë dhe imunitet diplomatik, mund të thotë se për arsye diplomatike nuk do të marrë pjesë. Dhe gjyqtari mund ta përjashtojë si dëshmitar. A është normale që një kryeministër i një vendi të vogël thotë se kam një mik të madh, një zyrtar të FBI. Nuk besoj se kjo ka ndodhur me kryeministra të tjerë, apo jo? Jo, nuk di rast tillë.
with due respect to Prime Minister Rama, it stinks. Kjo qelbet erë, vjen erë you know, as si we say diçka here, më shumë, there's an odor of something more going on even than what is po disclosed in the ngjet diçka indictment. më So I tepër se think nga ajo it që thuhet në bears a akt lot pa of di. attention, Merr shumë here vëmendje in the këtu në United Shqipëri, por edhe në States and Shqipëri. also, I would think, in Albania. Nuk e di ai e familjar, ka pasur një gjyq tjetër për një foto të Ramës me Obamën ku ai pagoi $18,000. Në atë gjyq, në akt akuzë ai përmendet si personi A. Është kjo era e dytë që Rama është në lupën e hetimeve të FBI-t. I'm Nuk jam familjar me atë çështje, nuk them dot më shumë. Politikanët ngatrohen në shumë gjëra. So I'm not sure. I think anytime you know, politicians get involved in a lot of stuff, so I wouldn't necessarily assume that his being mentioned is itself indicative of the. A u përpoqet ta intervistojë Bashën përpara trusën? Not again recently, but Jo we tried kohët e to interview fundit, Basha, por u in përpoqëm 2018 aso and kohë. reached out to him Ai personalisht na subsequently sulmoi when we me did follow-up articles. insinuata false se na And kishin although paguar. the Democratic Party, and I think he personally attacked us and made various false insinuations. Dhe about us nuk paying është us or përgjigjur whatever. pyetjeve tona. They never responded substantively to our questions. A mendon ti se ai gënjen se në Shqipëri e ka thënë se ka marrë $500,000 nga shqiptarët këtu? Kjo nuk ndodh. Nuk e di saksisht çka është e I vërtetë. don't know what exactly the truth is there. I know that, Muzin ka raportuar se i ka marrë të gjitha ato parat të lobonte për PD-n për Bashën, por Basha ka thënë se ka paguar vetëm $25,000. And then Basha and the party subsequently said, and I believe, as you know, have insisted that they only paid $25,000 Dhe kjo total nuk është to shumë. Muzzin for his work. Njëri which prej is tyre not nuk po thot very vërtetën. much. Nuk So është e one of them qartë is not çfarë telling ndodhi the truth. saksisht. My name is Veronica Escobar, and I represent the great community of El Paso, Texas. Biden because of his efforts around infrastructure. The same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to childcare so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families, and we can't save every life, but my God, shouldn't we try? America, we hear you, and today in the House, we are taking the action you are demanding. Take note of who is with you and who is the same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to childcare so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. Ideja e këmbimit të tokave me Serbisë dhe Kosovës sot ka një emër të ri, Asociacioni Serb. Më thatë para 2 ditësh se Blair erdhi u takua me ju. Apo punonte ai për Vučić apo për Ramën, sepse paguaj si këshilltari i Ramës. Mendoj se atko statusi i tij ishte ai fondacionit të tij. Ajo që unë mendova të rëndësishme ishte se qasja e Serbisë dhe e Kosovës mund të ishte e drejtë që të binin diçka që ishte kontroversale, por që mund sillte një zgjidhje përfundimtare që do të njihte pavarësinë e Kosovës. In a conclusive solution to the dispute that would recognize Kosovo's independence, possibly with some land Mundësisht me të sa shkëmbim tokash, por që mund të eliminonte për Serbinë dhe Kosovën pengesat për të hyrë në BE dhe në NATO.
My view was Shkëmbimi i tokave mund të kishte pasoja për diskutime të tjera në Ballkan. Por nëse të dy palët binin dakord, nuk kishte ndërhyrje ushtarake apo kërcënime, ishte okay. Both parties agreed. There was no coercion involved. There was no threat of military force. Agreements that end long-standing disputes. Vendimet për pretendime të gjata janë të vështira për të përtypur nga të dyja palët, por të dyja palët pranuan realisht, shikuan edhe korektimin e kushtetutave tyre. Kjo ishte mjaftueshme shumë mirë për mua. Unë thash, ato që ish-bosi im James Baker thoshte rreth arabëve dhe izraelitëve. Ne nuk mund ta duam paqen më shumë se sa palët vetë. Nëse palët e zgjidhin, ne nuk duhet të rrimë dhe të hyjmë në mes rrugës tyre. Doli se mbase ne të gjithë ishim më shumë optimist se ç'ishte e mundur. Asgjë nuk ndodhi. Fatkeqësisht për njerëzit në Serbi dhe Kosovë, sepse ai la ata në pozita të vështira. E ekspozon rajonin në tërësi ndaj spekulimeve, veçanërisht nga Moska. Unë e kuptoj ndërlikimin historik. Nuk them se është gjë e thjeshtë, por për njerëzit në rajon dhe ne në Amerikë duhet të shikojmë për gjëra që të pranohen nga njerëzit. Ne zgjidhëm emrin e Maqedonisë. Për shumë amerikanë është e vështirë ta kuptojnë pse ishte ky problem. Por ishte problem. Dhe ata e gjetën një zgjidhje. Ka zgjidhje atje. Ndaj nuk i takon Amerikës apo europianëve t'u thonë njerëzve atje se cila është zgjidhja. Nëse mund të jemi ndihmues, duhet ta provojmë. Kur thatë që ishin të lirë të shkëmbenin toka, pse të mos jemi të lirë të bashkojmë tokat mes Kosovës dhe Shqipërisë? Tani je në territor kontroversal. Nëse doni stabilitet në Europë, konsideroni shtriqen historike ku kanë ekzistuar këto pretendime. Njerëzit duhet të jenë krijues. Do të jap një fjali tjetër të Bakerit. Ai do të thoshte, as nuk e pranoj këtë, por as nuk e kundërshtoj. Nëse njerëzit kanë zgjidhje dypalëshe, outsidersit të huajt nuk duhet të thonë jo. Ky është fokus i fundit për këtë sezon. Mirupafshim në daljet e mia të edicionit lajmeve dhe në sezonin e ri. Nga unë Robert Papa, natën e mirë. Që ka bërë një analizë mënyrës se si kanë lindur tingujt dhe fjalët e gjuhës shqipe dhe se si alfabeti i gjuhës shqipe ka qenë gati që në shekullin e 16. Hynje i blindi, ja tango, edhe sot që në tango, edhe shiti thot, unë e kam pa, thot, krytin e Vajkushit, e kishte zanë trau arit. Gjykata e apelit e Senës, gjyqin gusht shtator 1120, ka bërë analizën e aktivitetit të Avni Rustemit dhe ka rritur në këtë përfundim. Në shtetet si shqiptar, Avni Rustemi shpallet i papajshëm presje, do me thënë jo vrasës.